Ka një farë shifre sa keni skautu? Se besoj veç një nuk e keni skautu, besoj Mbi 35. Mbi 35. Mbi 35 për me zgjedh një. Po, për jena ka folin për afat 5-6 ditë. Do me një mesatare nështë 2-3 orë gjumë ditë. Edhe nëse u kon probabiliteti me ja qillu 10% ju ja keni qillu. Kësa here, po besoj. Kena pas fat. Na ka nimu Zoti. Ë, boni përshtypje shumë paraqitja e basketbollistit Walker. Ishte vendimtar në finalen e Kupës së Ligës së Parë. 33 pikë i shënoi vetëm në atë ndeshje. Po, Jay është një lojtar i pozitës 2 në combo guard më shumë, i cili është vjen për një universitetit UI Indy prej divizionit 1, NCAA ka lujt me disa statistika mahnitëse. Në college ka pas 16 pikë për ndeshje në divizion të parë. Jo shumë lojtar kanë asë statistikat nalta në division në NCAA, po masi e kom i kanë këshyrë edhe lojt kundër disa kundërshtarëve shumë të fortë, për shembull ka pas ndeshje ku kundër ekipeve si Xavier ose Oakland ka jap mbi 25 pikë në ndeshje. Edhe është lojtar që e kupton lojën e basketbollit, lojën pa top e ka tepër të zhvilluar dhe e kupton në detaje domon ma bazike. Është mbrojtës shumë i mirë, team player, po edhe skorer është. Kështu që i ka pas pak a shumë gjithë ato elemente që na kanë mbyt për me u përshtat në ekipën tonë.